أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فالمدرين تشوفشن الله تبارك وتعالى الله نفلم دروي ذا بتم بريتي فاليا ذا دين كركون سلامات ذا سلامت تشوفشن ببروفيتين تون محمد عليه السلام بفاميلين تي شوكت تي ذا بتجيث تاتا تسلت أباسون روغن تي ديرين ديتن فوند تكسيبوت أشتو سيش Erdhëm në fund të muaj të bekuar të Ramazanit, ashtu do të vim edhe në fundin e jetës sonë, ku ata të cilët kanë punu vepra të mira, ata të cilët kanë jetu për Allahun të barek vë t'ala, ata të cilët e kanë pas në prioritetin e ti, që të knaqin Allahun subhanahu vë t'ala dhe të jetojnë konform ligjeve dhe fjaleve të Zotit Gjeleshanuhu, ata me përfundimin e jetës do të jenë të gëzuar dhe të lumtur. Ndërsa ata të cilët kanë qenë të pakujdesur në raport me Allahun dhe me kryerjen e obligimeve të Zotit Gjeleshanuhu vë Gjeleshanuhu, ata e pa dëshim se do të jenë të pikëlluar dhe dëshpruar kur do të dalin para Zotit Gjeleshanuhu vë Gjeleshanuhu. Ashtu si që ne jemi të lumtur dhe të gëzuar, njëkohësisht edhe të mërzitur me përfundimin e muajit të bekuar të Ramazanit. Jemi të lumtur pasi që e kemi kry dhe jemi në përfundim të kryerjes së një obligimi madhor siç është Ramazani. Jemi edhe të mërzitur pasi që kënaqësitë e muajit të bekuar të Ramazanit janë të papërsëritshme për edhe një vit tjetër deri në Ramazanin tjetër, nëse kemi shpresë dhe ymër që ta prisim këtë muaj të bekuar. Ata të cilët do të afitojnë e çmimin dhe knarësin e madhe të Allah të bareke vë të ala, janë ata të cilët e kanë respektu dhe i kanë respektu dispozitat e muaj të bekum të Ramazan. Janë ata të cilët e kanë shfrytzu kohën në maksimum dhe e kanë daluar vetën nga harame dhe gjërat e liga gjatë muaj të bekum të Ramazan. Janë ata të cilët kanë bërë përpjekje maksimale që të shtojnë punët e mira në muajin e bekuar të Ramazanit dhe të largohen nga punët e liga dhe të përmirsojnë vetë vetën e tyne, karakterin e tyne, moralin e tyne në muajin e bekuar të Ramazanit. Pasi që Ramazani është për neve një shkollë në vete, është për neve një edukim madhor që nuk ta jep thuajse asnjë adhurim tjetër posë adhurimit të muajit të bekuar të Ramazanit dhe veprat të cilat i bojna në muajin e bekuar të Ramazanit. Vëllezër të ndershëm besimtar, ai i cili meriton këtë çmim të madh, do të jetë pikërisht besimtari që ka qenë lart pamës dhe që ka qenë i kujdesshëm me Allahun te bareke ve teala. Thot pejgamberi jon Muhamedi alayhi salatu wa salam në lidhje me temën cilën jemi duke folë për ata të cilët e shfrytëzojnë këtë muaj të bekuar të Ramazanit, pejgamberi i Zotit ka thonë, është i humbur ai njeri i cili, hadith pak ma i gjatë, është i humbur, thot, ai njeri i cili i ka përindërit e ti gjallë dhe nuk e fiton gjenetin me ta. Do të thot, i ka përindërit gjallë dhe nuk kujdeset mirë, nuk i respekton ata, sepse e dim se gjeneti fitohet me kujdesin dhe respektin e prindërve ta. Thot, është i humbur ai njeri i cili e pret ditën e gjuma dhe nuk dërgon salavatin bi pejgamberin ton Muhammedin alayhi salatu wassalam. Pra, pikërisht dita e gjuma është ditë ku dërgohen salavatet dhe përshëndetje, ose është hadithi i cili ka transmitim tjetër cili thot, kur përmendet emri Muhammed, nuk dërgohen salavate dhe nuk thuhet Allahumme salli ala Muhammed. Dhe më thonë, ata të cilët e njën emrin e pejgamberit a.s. duhet që të dërgohen salavate në bitë. E treta, thët pejgamberi a.s. thët është i humbur ai njeri i cili e përret muajn e bekum të Ramazanit dhe e përcjell muajn e bekum të Ramazanit dhe nuk përfiton nga përfitimet e shumta dhe begatit e shumta dhe shpërblimet e shumta në muajin e bekuar të Ramazanit, cilat i ka lënë Allahu Gjellëshanuhu wa Gjellëgjelaluhu.
Prandaj vëllezër kundërshëm besimtar. Gjithmonë duhet që ta kemi në hatër dhe ta falenderojmë Allahun te bareke ve teala që ne ka mundsuar pritjen e muajit të bekuar të Ramazan. Që ne ti vjelim ato begati, ato të mira, ato shpërblime të mëdha të cilat Allahu xhaleshanuhu ve xhelaluhu i ka bërë në këtë muaj të bekuar. Dhe jo rastisht neve do të na kishte mjaftu vetëm se fjala e Allahut xhaleshanuhu ve xhelaluhu, ku ka thënë se agjërimi është i imi edhe unë për të shpërblej. E tash duhet që ta kemi parasysh vëllezërit e mi, motrat të ndershëm besimtar, cilët jeni duke e ndjekë këtë program, se shpërblimi i madh që Allahu ka thënë unë për këtë shpërblej është diçka e papërshkrueshme. Është një shpërblim që Allahu nuk e ka potencu, nuk e ka përkufizu sasinë e madhe të shpërblimit cilët e ka bo për ata cilët e respektojnë muajin e bekuar të Ramazanit dhe i kryjnë obligimet cilat i ka da Allahu xhaleshanuhu ve xhelaluhu për këtë muaj. Andaj vëllezërit e mi të ndershëm besimtar, duhet që të jemi larg pamës dhe ta dim se ky muaj shkoi, ky adhurim që ishim për ditë të caktuara po shkon dhe po i vjen fundi. Mirë po ai i cili e ka obligu këtë Ramazan dhe gjitha ibadete tjera, ai është Allahu te bareke ve teala dhe ai është i përhershëm, ai është i përjetshëm, ai është i pafillim dhe është i pambarim. Pra jeta islame, jeta si musliman, kryerja e ibadeteve, kryerja e obligimeve cilat na ka përcaktuar Allahu te bareke ve teala, largimi nga ndalesa, nga haramat, nga veprat e liga, duhet që të jetë gjithmonë në hatrin tonë si musliman. Duhet gjithmonë që të jemi të kujdesshëm, sepse ai i cili e ka obligu këtë Ramazan, ai i cili i ka obligu namazet ditore, ai i cili na ka ndalu prej veprave të këqija, ai është gjallë dhe nuk vdes kurrë. Ai është Allahu xhaleshanuhu ve xhelaluhu. Andaj vëllezërit e mi të ndershëm besimtarë, edhe pse jemi në fund të muajit të bekuar të Ramazanit, duhet që ti themi disa këshilla se çka pas muajit të bekuar të Ramazanit. Fillimisht pas Ramazanit është hadith i pejgamberit alayhi salatu wassalam, ku thot ai i cili e dëshiron shpërblimin e agjërimit të një viti, le ta përcjell muajin e bekuar të Ramazanit me agjërimin e 6 ditëve të muajit të Shevalit. Kjo është domthonë e para që ne si musliman duhet ta vazhdojmë pas Ramazanit, agjërimin e 6 ditëve në muajin Shawal, e me këtë Allahu te bareke ve teala e kompleton në sasinë e shpërblimit sikurse ta kishmi agjëruar një vit të tërë. Pastaj vëllezërit e mi të ndershëm besimtar, ky Ramazan i cili ishte muaj që ne ishim më të devotshëm, ishim më të përkushtuar në falje të namazeve, ku edhe shumë prej trive dhe trejave tona, ndoshta në këtë Ramazan, në këtë muaj, kanë filluar edhe me faljen e 5 kohëve të namazit. Aty ne ju themi, vazhdoni këtë trend, vazhdoni kështu edhe pas Ramazanit, vazhdoni me 5 namaze, vazhdoni me kujdesin që e keni pas gjatë Ramazanit, që mos të bim në harame, vazhdoni me atë trend që ne kemi pas gjatë muajit të bekuar të Ramazanit, që mos me bë gjunahe të cilat i kemi bë gjatë Ramazanit. Andaj vëllezërit e mi të ndershëm besimtar, duhet që gjithmonë ta kemi në dijen tonë dhe në hatrin tonë, sepse Allahu është ai i cili na sheh, na gjykon, na vlerëson në çdo ditë, në çdo orë, në çdo çast e jo vetëm në muajin e bekuar të Ramazanit. Pra i themi lam të mirë Ramazanit si adhurim, ibadet i vlefshëm, por asnjëherë nuk i thomi lam të mirë veprave të mira të cilat do t'i bojmë për Allahun te bareke ve teala. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.